Të ndëruar Sonja dhe Zotrin, përshëndetje, mirë se vini në këtë edicion informativ në Radio Televizionin Adrianet. Veprat me rëndësi historike janë të shumta në qytetin e Durrësit, por mirëmbajtja dhe ruajtja e tyre ka dështuar në shumë raste dhe ato që sot duhet të quheshin vlera dëshmuese të së kaluarës janë lënë në mëshirë të fatit. Bëhet fjalë për memorialin e luftës antifashiste ngritur në Porto Romano që daton dhjetra vite më parë, ashtu sikurse edhe kampi i përqendrimit të qindra luftëtarëve shqiptar dhe nga Ballkani, vepra të cilat nëse sot do të ishin në gjendje të pranueshme do të flisnin shumë për atë pjesë të historisë që mbajnë mbi rënoja. Në zonën e Porto Romanos ndodhet kampi i përqendrimit të luftëtarëve antifashist nga Shqipëria dhe vende të tjera të Ballkanit. Në këto mjedise ku kanë vuajtur rreth 1300 patriotë antifashist, në shenjë përkujtimi kundrejt sakrificave të tyre vite më parë, është ngritur një memorial mjaft mbrëmës lënës. Por me kalimin e viteve memoriali është lënë jashtë kujdesit. Nga i janë hequr të gjitha pjesët metalike duke filluar nga zinxhirët që simbolizonin robërin fashiste deri tek shkronjat e bronzta, të cilat kanë përfunduar për skrap nga shitësit klandestin të metaleve. Nga memoriali janë hequr e dëmtuar edhe rreth 16 pllaka mermeri. Pamjet që po paraqesim në ekran tregojnë se si po degradon ky monument, i lënë të rësisht jashtë kujdesit. Sekretari i Komitetit të Veteranëve për Durrësin Zmitafa thotë se ky territori kampi të përqendrimit, si dhe memoriali historik, kanë vlera të mëdha historike për vendin dhe rajonin, pasi këtu janë torturuar patriotë nga i gjithë Ballkani. Ky kamp ka vlera të mëdha historike, pasi është i vetmi kamp më kryesor, vendi ku u torturuan më tepër njerëzit tanë, fqinjit tanë, me masat më të rrepta, aty u vranë. Aty u plagosën, aty u torturuan bijt dhe bijet më të mirë të popullit ton. Ato torturoheshin jo vetëm me anë të kamxhikut, të rrahjes, plagosjes dhe vrasjeve, por ato torturoheshin dhe në të ushqyerjet e tyre. Tafa sjell në vëmendje dhe statistikën e të burgosurve të këtij kampi. Ky ishte kampi më kryesor në Shqipëri, kampi i cili kishte në përbërjen e ty mbi 1300 njerëz. Në të bonin pjesë edhe gra, edhe vajza, nga disa shtete, sidomos përveç Shqipërisë, aty bonin pjesë edhe nga Greqia, nga Mali i Zi, nga Kosova dhe Serbia. Ky kamp, Fortinote, të cilët janë edhe sot në këmb, ka një histori të veçantë. Pas çlirimit, këtu janë grumbulluar e strehuar fillimisht refugjatët e ardhur nga Çamëria në vitin 1945. Më pas është përdorur si repart ushtarak, ku janë instaluar depot me silura dhe mina detare. Tashmë është një vlerë historike e lënë në mëshirë të fatit. Kupa Memoriale Spiro Hotova në basketbol ka mbledhur në një turne dyditor në Durrës, 6 ekipe ndërkombëtare në Pallatin e Sportit Ramazan Njala janë zhvilluar për gjatë 2 ditëve ndeshje ndërmjet 90 lojtarëve, ku në fund spikati skuadra vendase, e cila meritoi edhe kupën speciale. Për 2 ditë me radhë në Pallatin e Sportit Ramazan Njala janë zhvilluar ndeshje për Kupën Memoriale Spiro Hotova. Në këtë turne ndërkombëtar Baske 2015 kanë marrë pjesë 6 ekipe me aktivizimin me lojrat e zhvilluara të 90 pjesëmarrësve nga Shqipëria, Kosova, Mali i Zi dhe Maqedonia. Ndeshjet u zhvilluan në një harë kohor dyditor, me një gjysmë finale dhe në fund me finalen, në të cilën u ballafaquan ekipet e Superklimës të Tiranës me ekipin e skuadrës Jardan të Malit të Zi. Pas një dueli të fortë sportiv, kupën e merituan sportistët vendas, ajo ju dha ekipit fitues nga Adelina Hotova, motra i sportistit e talentuar Spiro Hotova, të ndarën ka jeta para disa viteve. Fituesja e turneut Memorial Spiro Hotova shpallë Superior Klima e Tiranës, kupën e dorëzon motra e Spiro Hotova, Adelina Hotova, kapiteni skuadrës. Atëra Superior Klima Shpallë fitues i edicionit parë të Memorialit Klima, suksese. Edhe ishin emocionet pa parë, s'ka të qëtejmë se janë dhe emocionet. Atëre, suksese, certifikatat të përkafse të Superior Klimës, dhe të japë Ilija Qako, trenjeri i Spiro Hotovës. Pas ndarjes së kupës dhe diplomave të pjesëmarrësve, ekipet bën foto së bashku duke krijuar edhe një mjedis miqësor festiv.
23 raste të vjedhjes energjisë elektrike janë evidentuar për gjatë javës që po lën pas, ndërsa 11 persona kanë përfunduar në pranga. Policia e shtetit në raportin javor rreth operacionit bën me dije se gjatë periudhës 6 deri më 13 shtator në të gjithë vendin kanë vepruar çdo ditë 90 grupe të përbashkëta polici OSHE për evidentimin e lidhjeve të kundralishme si dhe abonentëve debitorë. Policia e shtetit dhe operatori i shpërndarjes energjisë elektrike kanë vijuar punën me anë grupeve të përbashkëta të kontrollit në mbar vendin me synimin për të evidentuar dhe për të vënë përpara drejtësisë autorët e vjedhjes energjisë elektrike dhe për të ndërprerë lidhjet e paligjshme. Gjatë javës së fundit 90 grupe të përbashkëta kontrolli kanë kryer 4869 inspektime në teren ndaj abonentëve biznes dhe familjar, si rezultati të cilave janë evidentuar 43 raste vjedhjeje energjie me epokaq autor. Prej tyre janë arrestuar në flagrancë 11 persona, janë shpallur në kërkim 16 të tjerë, ndërsa ndiqen penalisht në gjendje të lirë po 16 persona. Gjatë së njëjtës periudhi janë ndërprerë 2123 lidhje të abonentëve debitor pas kontrolleve në thuajse 111 gabina elektrike. Plazhi i Durrësit këtë të diel me më të mirë dhe me temperatura të favorshme është frekuentuar nga shumë pushues. Ata janë gëzuar bukurisë dhe qetësisë së detit, diellit të nxehtë dhe argëtimit në ambientet e plazhit. Për shumë prej qytetarëve vera ende nuk ka ikur edhe pse jemi në gjysmën e muajit që paralajmëron ardhin e vjeshtës. Sapore di sale, sapore di mare, che hai sulla pelle, che hai sulle labbra. Një kafe pranë aromës së freskët të detit, një drekë apo argëtime e pushim, kanë qenë disa nga momentet që shumë pushues dhe qytetarë të ndryshëm kanë patur dëshirën të shijojnë në plazhin e Durrësit. Jemi në mesin e muajit të parë të stinës vjeshtës, por vera duket sikur nuk dëshiron të shkojë plotësisht nga bregdeti. Moti i bukur, shumë i favorshëm në temperatura, shoqëruar me diell të nxehtë e ajër të freskët, i ka kënaqur edhe këtë fundjavë pushuesit që e dëshirojnë ende stinën e nxehtë. Shumë prej tyre kanë dashur të shfrytëzojnë kushtet e mira të atmosferës për të marrë edhe rrezë dielli. Pasi duke qenë se vjeshta e ka paralajmëruar ardhin e saj, kjo mund të jetë diela e fundit që ata mund të shtrihen e të pushojnë në shezlon, larg aktivitetit e punëve të përditshme. Edhe fëmijët e moshave të ndryshme apo të rinjt, duke qenë se të hënën i rikthehen shkollës apo provimeve të mbartura të universitetit, kanë preferuar ta jetojnë në maksimum këtë të diel, duke dashur të mos ndahen kurrë nga kjo panoramë që e dëshirojnë ai shumë. Ka nga ata që admirojnë plazhin, detin, ajrin e pastër, jo vetëm për të marrë reze apo për të larë në ujë, por edhe për ta shijuar thjesht me një ecje, shëtitje, pse jo për të bërë edhe vrap apo lexuar një libër. Plazhi i Durrësit edhe këtë sezon veror ka njohur një frekuentim shumë të madh të pushuesve, të ardhur nga rrethe të ndryshme apo nga vende të rajonit, si Kosova dhe Maqedonia, të cilët përbëjnë edhe fluksi më të lartë të turistëve. Duke qenë se vestina e verës ka qenë nxehtë dhe me temperatura të larta, pushuesit kanë gjetur relaksin e duhur edhe në ambientet e bregdetit tonë. Le të shpresojmë që edhe fundjavë e ardhshme do t'ja ofroj një tjetër mundësi pushimi në plazh të apasionuarve pas detit, ndërkohë që bregdeti i Durrësit është dhe mbetet i bukur për t'u frekuentuar në çdo stin. Edhe këtë të diel kanë qenë të shumë të besimtarët që janë drejtuar kishës ortodokse dhe asaj katolike në qytetin e Durrësit. Ata kanë ndjekur meshat e rastit dhe janë lutur për më shumë mirësi dhe begati në familjet e tyre me besimin e plot tek Perëndia. Kanë qenë të shumë besimtarët e kryshterë që janë drejtuar edhe këtë të diel kishës ortodokse autoqefale të apostull Pavlit dhe Shënastit. Kjo mund të quhet edhe e diela para lartësimit të kryqit. Ajo i paraprin festës madhe për besimtarët e kryshterë ortodoks të lartësimit të kryqit. Lartësimi i kryqit është një festë që bazohet mbi nderin, respektin dhe vendin e veçantë që zë kryqi në besimin dhe adhurimin e kryshterë. Kryqësimi i Jezu Krishtit në kryq është veprimi i parë dhe themelor që kryqi nga mjet dënimi të kthehet në mjet shpëtimi, jo shpëtim për t'u larguar nga bota, por që duke kryqëzuar trupin dhe qenin e tij, njeriu vdes dhe ringjallet me fuqinë e Shpirtit të Shenjtë, u tha në mesh. Kryqi nuk mund të rinte as jashtë vëmendjes së apostullit të kombeve Pavlit. Për të kryqi është skandal për judenjt dhe marrëzi për grekët, paganët, ndërsa për ata që janë thirrur, qofshin judenj apo grek dhe predikojnë Krishtin, është fuqia dhe dituria e Perëndis.
unë nuk mund të mburem për gjë tjetër, shprehet Apostull Pavli, vetëm për kryqin e Zotit Jezu Krisht, në të cilin bota është të kryqëzuar tek unë dhe unë tek bota, por marrëdhënia me kryqin vazhdon dhe pas Apostull Pavlit, perandori të parë të krishterë Konstantini të Madh, ju shfaq një vegim i kryqit të Krishtit. Nëna e tij e mori një udhtim në vendet e shenjta për gjetur kryqin e Krishtit, ajo e gjeti pas shumë përpjekjesh dhe mrekullish. Më e dëgjuar është kur gjeti jo një kryq, por tre, pasi ishin edhe dy kryqet e kusarve, atëherë vendosi në tre të vdekur, dhe e mbi të cilin ishte vendosur kryqi i Krishtit, unë gjallë dhe madje tradita thot në atë vend, mbi u borzilok, prandaj dhe ne e përdorim borzilok sa herë që në adhurim, përdorim kryqin si simbol bekimi, u tha në mesh. Të shumët kanë qenë edhe besimtarët katolik që janë drejtuar kishës së tyre. Nga aty famulltarët e kishës kanë predikuar lutje për më shumë harmoni, begati dhe mirësi në familje të gjithë secilit. Doriqja e kryetarit të Parlamentit Ilir Meta, si edhe largimi i ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri, është hapi i parë drejt stabilitetit të vendit. Kështu është shprehur gjatë një konference për shtyp nën kryetari i Partisë Demokratike të Shqipërisë Edmond Spaho. Nën kryetari i Partisë Demokratike Edmond Spaho në një konferencë për shtyp ka theksuar se prej 10 ditësh kryetari i Parlamentit dhe ministri i Brendshëm, dy funksionarë të rëndësishëm të shtetit janë pa legitimitet dhe vazhdojnë të ushtrojnë detyrën edhe pse në sytë e mbar shqiptarëve janë të akuzuar, njëri për marrë rushfeti dhe tjetri për lidhje me bandat e trafikut të drogës. Kryetari i Parlamentit është akuzuar nga avokatët e qeverisë shqiptare për korrupsion dhe provat e argumentat e tyre për rushfetin e Metës janë pjesë e raportit që kanë paraqitur në arbitrazhin e Vienës, kanë nënvizuar Spaho. Sipas tij, ministri i Brendshëm akuzohet nga një oficer i lartë i antidrogës me lidhje të forta me partnerët europian se është i implikuar me bandat më të rrezikshme të narkotrafikut në jug. Ky vend dhe qytetarët e tij nuk mund të mbajnë në kurriz dy funksionarë të lartë të shtetit, nën të tilla akuza ka deklaruar Spaho. Ndaj Partia Demokratike përsërit kërkesën për doreqën e menjëhershme të Ilir Metës dhe vendosjen e tij në dispozicion të një hetimi të plot, po ashtu edhe të besueshëm për akuzat e bëra publike, ka thënë Spaho. Largimi i Sajmir Tahirit sipas tij është parakusht për t'i hapur rrugë një hetimi të plotë të pandikuar mbi akuzat e tmerrshme dhe faktet e bëra publike për implikimin e tij në trafikun e drogës përmes kushërinjve habilaj të cilve ju ka vënë në dispozicion edhe automjetin e tij privat dhe skafin po në emër të tij ka nënvizuar Spaho. Doreqja dhe hetimi Ilir Metës ka vijuar ai, shkarkimi me njëhershëm i Sajmir Tahirit dhe nisja e hetimit për akuzat e rënda ndaj tij, adoptimi pas një vonesi ligjit për dekriminalizimin, si parakusht edhe për rikthimin e besimit në zgjedhjet e lira dhe të ndryshme, si dhe adoptimi një plani urgjent masash për krizën ekonomike, duke ulur taksa dhe rritur pagat e pensionet, është rruga përmes të cilës mund të shpëtohet demokracia dhe stabiliteti i vendit. Nëse dyshja Rama Meta vazhdon me kokë forci të kapen me dhunë dhe arogancë pas karikes, edhe pse nën akuzat të paka përdishme, atëherë do të përballen me forcën e bashkuar të qytetarëve shqiptarë deri në rrëzimin e regjimit të krimit dhe korrupsionit, ka përfunduar deklaratën e tij për shtyp nën kryetari i Partisë Demokratike Edmond Spaho. Partia Demokratike denoncoi nga Mokra atë që e quan eksodin masiv të shqiptarëve. Deputeti Albana Vokshi, e shoqëruar nga kreu i bashkisë Pogradecit, Eduard Kapri, vizituan disa fshatra të zonës. Sipas Partisë Demokratike, mbi 250 familje janë larguar nga Mokra drejt vendeve europiane në muajt e fundit, në përpjekje për mbijetesë për shkak të kushteve të mirueshme. Deputetja e Partisë Demokratike Albana Vokshi, e shoqëruar nga kryetari i Bashkisë së Pogradecit Eduard Kapri, vizitoi banorët e fshatrave të Mokrës, një zonë prekur masivisht nga eksodi. Mbi 250 familje raportohen se janë larguar nga Mokra drejt vendeve europiane në muajt e fundit, në përpjekje për mbijetesë për shkak të kushteve të mirueshme. Në fshatin Trebin dhe Podgozhan, në skamje të plotë nuk ekziston asnjë mundësi zhvillimi buqësisë dhe blegturisë, ndërkohë që në teren nuk është investuar asgjë nga qeveria. Gjatë të takimeve, deputetja Vokshi thanë se qeveria nuk po kryen detyrën duke lënë familjet e varfra në skamje të plot, duke u prerë ndihmën ekonomike e padrejtësisht. Deputetja u përball me realitetin tronditës në familjen Muça, ku kryefamiliari shpëtim, i paralizuar në punë dhe me disa sëmundje, i ishte mohuar e drejta për të marrë pagesën e kempit, të miratuar në fund të vitit 2013. Mungesa e të ardhurave minimale nuk mundësonte blerjen e ilaçeve dhe kurimin e tij. Se është paraqitur dosja nga nëndori i vitshëm dhe ka ardhur dosja në janar këtu. Ka marrë tepër, po si ka mundësi, thash unë, këto pare unë nuk i mora, thash, i takon ty të mi apësh. Jo, ja, e ka zënë kontrolli dhe e shpre. Nuk do t'i marrësh për këtë kohë që në gusht dhe këte. Ne jemi në një gjendje
të mirueshme, thash, dhe djalin e i ka ministrën e emigracion, shko, bëj lega nga dërgo, thash, do ikim, do kërkojmë azil, ma mirë të vdesim rrugëve të botës, e pa, të vdesim këtu. Këtu bukën e gojës nuk po e... Paka shumë kjo bedhe dhe si një shkak, të themi që shikojmë që dhe këto fenomenet të këtila, pasi e është përfituar kemi në mënyrë më të regull dhe pagesa nuk bëhet e plot, tani duhet ta shikoj, a është vetëm një proces, a është një diçka që ndodh vetëm këtu, apo është një diçka që është e shtrirë dhe më shumë. Me që ti kryetari thej që mos flasim për abuzime, dhe të flasim për një gabim njerëzor që mund t'jetë bërë, por është se ka shkaktuar plagë shumë të madhe, sociale. Këtë duhet të shikoj. Kjo është probleme. Djali nuk e kanë marrë në shtëpi, e kanë rrugën në Itali. Për të fituar për një tarme më të mirë. Më thënë, janë të gjitha këto që duhen ripar sepse në momentin që përfitohet, ajo që i takon me liq, të paktën mbyllen një problem, një plagë sociale e kësaj familje. Kjo është ajo që kërkojmë, vetëm që qeveria, institucionet shtetërore zbatojnë ligjin. As më shumë, as më pak. Vetëm zbatohet ligje. Zbatohet ligje, mbyllen disa plagë sociale. Kryetaria e Komisionit Parlamentar për punën, çështjet sociale dhe shëndetësinë Albana Vogshi deklaroi se historitë e mirimit në Mokër dhe eksodi i shqiptarëve vlen të denoncohen si krime të qeverisë. Ai u tha se Partia Demokratike ka një plan shpëtimi i cili do të nxjerrë shqiptarët nga kriza me taksa të ulta, luftë kundër krimit dhe korrupsionit shtetëror dhe programe punësimi. Parashikohet që vitin e ardhshëm prefektura e Elbasanit të bashkohet me atë të Korçës, kjo në kuadër të krijimit të rajoneve që do të jenë 7 të tilla në të gjithë Shqipërinë. Një gjë e tillë bëhet e ditur nga ekspertët të cilët flasin për përmbledhjen e komunave të Elbasanit në një qendër të vetme në Korçë. Prefektura në qarkun e Elbasanit mund të ndryshojë nga ana ligjore për qytetarët, sipas ekspertëve të përcaktuar nga qeveria, prefektura e Elbasanit mund të bashkohet me atë të Korçës dhe ta ketë qendrën tek kjo e fundit. Si pas ekspertëve, këte e tutje do të funksionojnë rajone të cilat do të bëjnë edhe punën e prefekturave të shkrira. Ekspertët kanë përcaktuar se numri rajoneve nuk do të jetë më i madh se 6 deri në 7 të tilla në të gjithë vendin. Ky studim do të realizohet vitin e ardhshëm. Ekspertët e kanë në plan që këtë projekt të realizojnë në një ndarje të përafërt që ka Partia Socialiste, ku funksionimi i ardhshëm i saj do të jetë në bazë rajoni. Nga ana tjetër, edhe nën prefektura e tre rrethëve në qarkun e Elbasanit, do të shkrihen përfundimisht duke mbetur edhe ato të fundit në zyra ligjore për qytetarët vendas. Emigracioni përbën një plagë të madhe në rrethin e Matit, ku nga statistikat mësues janë larguar 7000 banor drejt vendeve të Europës për azil. Kjo ka bërë që të ulet edhe numri nxënësve të regjistruar në shkolla për vitin e ri arsimor. Në gjimnaze janë regjistruar vetëm 50% e atyre që kanë mbaruar shkollën nëntëvjeçare, ndërkohë që një numër fare i vogël janë drejtuar shkollave profesionale. Ndërsa të hënë nis viti i ri shkollor 2015-2016 në arsimin parauniversitar, statistikat e regjistrimeve në rrethin e Matit tregojnë një ulje të ndjeshme të numrit të nxënësve. Shifrat flasin se vetëm 50% e atyre nxënësve që kanë mbaruar ciklin nëntëvjeçar në shkollat e Matit janë regjistruar në gjimnaze. Një pjesë e vogël kanë filluar shkolla profesionale dhe pjesa më e madhe për këtë të larguarve jashtë vendit, e veçanërisht në Gjermani. Në këtë mënyrë, statistikat e largimeve të matianëve që shkojnë në rreth 7000 pasqyrohen edhe në arsim. Përgjese e sektorit IT-s dhe bazës statistikore për anëzyrës arsimore mat, Ermir Hajdari, tregon për numrin e nxënësve që nisin shkollën për herë të parë, si dhe të atyre që vazhdojnë gjimnazin në të gjitha shkollat e rrethit. Atëherë deri në këto momente që flasim, nga raportimet dhe komunikimet që kemi me drejtuesit e shkollave, rezulton që në Kopësh të kemi gjithsej 648 fëmijë, ku këtu futen dhe fëmijë me kopsh me drek dhe pa drek, të cilën ne nuk mund ta përcaktojmë në këto momente, pasi statistika vjen pas fillimit të shkollës deri në fund të shtatorit. Në klasën e parë rezultojnë 304 fëmijë në zonës, më falë se që në zonës, kemi në total në arsimin nëntëvjeçar rezultojnë të regjistruar 2532 në zonës, ndërsa në arsimin e mesën, dhe më thonë, kemi parasysh klasën e 10, që janë regjistrime të reja në këto shkolla, deri në këto momente kemi 474 në zonës. Atëre, nga statistika që ne disponojmë, në përfundimet e qeshorit, të më thonë, kanë marë, janë pajisur me dëftes lirimi,
809 nxënës, pra që kanë përfunduar klasën e 9 dhe të cilët janë të disponueshëm për të vazhduar klasën e 10. Por deri në këto momente rezulton të jenë regjistruar vetëm 474 nxënës, duke përfshirë, domethënë këtu janë përjashtuar nxënësit të cilët janë të larguar, domethënë që mund të kenë bërë regjistrimin e arsimit profesionale jashtë rrethit, mund të kenë shkuar në gjimnaze po jashtë rrethit dhe njëkohësisht mund të kenë edhe ikur dhe jashtë shtetit. Jashtë kamrës drejtues të shkollave shprehen se numri i nxënësve të klasave të ndërmjetme ka rënë, por ende nuk ka statistika të sakta pa nisur zyrtarisht mësimi. Stuhia e regjistruar pak ditë më parë në qytetin bregdetar të Sarandës bëri që të rrëzohet edhe një vinç i kapitenerisë së portit. Për pasoi u dëmtuar rënë dy peshkareca, pronarët e tyre janë drejtuar kompanive të sigurimit të cilët kanë hasur në vështirësi për kryerjen e procedurave. Stuhia e fortë që ka përfshirë Sarandën pas mesdite, ka rrëzuar vinçin në portin e mallrave të qytetit, në Limion. Por shka që endet pa qarta, vinçi ka dalë nga shinat dhe është shkëputur duke rënë mbi dy peshkarexha të ankoruara në port, bëhet fjalë për anijet Aquario dhe Piero Amato. Fatmirësisht, ngjarja nuk ka çuar në tragjedi, pasi në peshkarexha nuk ndodhej askush, ndërkohë që dëmet në to kanë qenë të shumta. Në vend ngjarje kanë mbërritur forca të shumta policie, si dhe përfaqësues të portit detar, kapitenerisë dhe nën prefekturës. Albert Jorgji, përfaqësues i kompanisë të cilën ishte siguruar njëra nga anijet, i prononcuar për Teleonin tha: "Jemi këtu tek një ngjarje që ka ndodhur sot mesditës rreth orës 12:13 të drekës. Vinçi kapitenerisë të portit ka goditur 2 deri në 3 anije dhe është një situatë kaotike për sa i përket rendit dhe qetësisë. Unë jam një përfaqësues i një shoqërie sigurimi dhe nuk dihet përgjegjësia se kush e merr këtë përgjegjësi. Pyesim për procesin verbalin e ngjarjes dhe asnjë nuk e merr përgjegjësinë për procesin verbal të ngjarjes. Pra kapiteneria e portit nuk na paraqitet këtyre zotërisë. Këtu është jeta e disa familjarë peshkatar që kanë që ushqejnë gjatë gjithë vitit, paguajnë taksat, sigurimet e shtetit, paguaj sigurimet e mjetit, sigurimet e mjetit lodrus dhe nuk po gjendet filli kësaj gjëje. Prandaj, këtu është një përfaqësues ligjor i një shoqërie të kapitenerisë në Tiranë dhe kapitenerisë e portit të Sarandës nuk e merr ngjarjen në dorëzim. Akoma është një situatë kaotike nga peshkatarët dhe presin përgjigje prej tyre. Policia e Sarandës ka nisur hetimet për ngjarjen dhe po punon për zbardhjen dhe dokumentimin e plot të saj. Në fshatin ferm të Cërikut ka nisur rikonstruksioni shkollës nënvjeçare 7 Marsi. Fondi akorduar nga buxheti i shtetit do të mundësoj rikonstruksionin e saj pasi gjendja në të cilën ndodhej ishte tetë e keqe. Po realizohen projektet e bashkisë së Cërikut në fushën e arsimit. Me fonde nga buxheti i shtetit ka nisur rikonstruksioni plot i shkollës nënvjeçare 7 Marsi në lagjen Ferm. Buxheti për rikonstruksionin e saj ka vlerën 42.5 milion lekë të vjetra pa TVSH. Projekti paraqet rehabilitimin e plot të shkollës, ndërtimin e palestrës së re dhe rikonstruksionin e plot të gjitha ambienteve brenda dhe jashtë saj. Pjesë e projektit do të jetë edhe shtesa e re në kopshtin e fëmijëve, ndërtimi i palestrës së re, e cila do të jetë e pajisur me dhomat e zhveshjes, sistemin e ngrohjes atë të mbrojtjes kundra zjarrit, ndërrimi i çatisë së vjetër me të re, vendosja e dyerve të reja në çdo klasë, si dhe suvatimi grafiato nga jashtë shkollës. Projekti parashikon edhe shtrimin e sheshit të shkollës me pllaka. Rehabilitimi kësaj shkolle do të përfundoj brenda datës 14 shtator, ku në gatishmëri do të jenë edhe terrenet sportive dikur të harruara. Ndryshe nga shkollat e tjera, projekti parashikon edhe ndërtimin e kanalizimeve të ujrave të zeza, furnizimin me ujë të pishëm 24 orë. Specialistët e arsimit në qarkun e Elbasanit e kanë cilësuar rehabilitimin e plot të kësaj shkolle si projektin më të mirë të realizuar në fushën e arsimit. Këshilltarët shqiptar të tri qyteteve të Luginës së Preshevës, Medvegjës dhe Bujanovcit kanë miratuar deklaratën për themelimin e asociacionit komunave me shumicë shqiptare në Serbi. Deklarata u miratua në mënyrë unanime respektivisht, asnjë nga 43 këshilltarët komunal nga të tri komunat nuk votoi kundër. Kryetari i Këshillit Kombëtar Shqiptar Jonus Musliu tha se rrugë tjetër nuk ka përveç realizimit të drejtave të shqiptarëve të Luginës. Mediat kosovare shkruajnë se është themeluar ashtu siç pritej Asociacioni i Komunave Shqiptare në Serbi. Këshilltarët e Luginës së Preshevës, Medvegjës dhe Bujanovcit votuan në mënyrë unanime.
Kryetari i Këshillit Kombëtar Shqiptar Yunus Musliu u shpreh se kanë edhe për krajin e Bashkimit Evropian për këtë vendim dhe se situata është e qetë pavarësisht tensionit. Ai deklaroi se ky asociacion do të jetë i njëjtë me asociacionin e komunave me shumicë serbe. Sipas marrëveshjes së Brukselit, ku para serbe dhe kosovare nënshkruan katër marrëveshje, në njërën nga pikat i jepej drita jeshile dhe themelimit të asociacionit serb në Kosovë. Kështu si kundër përgjigje përfaqësuesi politik i shqiptarëve të Luginës së Preshevës, paralajmëroi para dy javësh se po mobilizoheshin për të themeluar bashkësinë e komunave shqiptare edhe në Serbi. Kryeministri i Serbisë Aleksandar Vučić që ka quajtur veprim të papërgjeshëm politik dhe të papranueshëm krijimin e asociacionit komunave me shumicë shqiptare në Luginën e Preshevës. Të premten zëvendës kryeministri serb Ivica Dačić meton e ashpër ka porositur këshilltarët komunal shqiptar, siç ka thënë ai, të mos luajnë me zjarrin. Asociacioni i komunave me shumicë shqiptare në Luginën e Preshevës po kundërshtohet nga Beogradi zyrtar. Kryeministri i Serbisë Aleksandar Vučić e ka quajtur veprim të papërgjeshëm politik dhe të papranueshëm. Serbia di si të reagojë me urtësi dhe mençuri. Nëse është e nevojshme ta tregoj fuqinë, mos keni dert, sepse gjithsesi do ta tregoj, ka theksuar Vučić. Ndërkohë drejtori i zyrës së qeverisë së Serbisë për Kosovën Marko Gjuric ka thënë se shqiptarët kanë nevojë për punë dhe për një të ardhmë të sigurt, e jo për rrugë që çojnë në konflikte, të cilat sipas tij vetëm mund të arrisin emigrimin e të rinjve shqiptar. Ata duhet të jenë një urë në mes të popullit serb dhe shqiptar, jo një mjet negocimi dhe instrumente të manipulimit të politikanëve të papërgjeshëm, është shprehur Gjuric. Të premten zëvendës kryeministri serb Ivica Dačić meton e ashpër ka porositur këshilltarët komunal shqiptar, siç ka thënë ai, të mos luajnë me zjarrin. Numri i migrantëve që kanë hyrë në Hungari nga Serbia ka goditur një rekord të ri gjatë së shtunës, më shumë se 4.000 njerëz kaluan në këmb kufirin nga Serbia pikërisht në momentin që autoritetet hungareze po përfundonin përgatitjet për bllokimin e kufinve. Numri i migrantëve që hyn në Hungari nga Serbia shënon një rekord të ri pikërisht në kohën kur tensionet në Europën lindore mbi krizën e refugjatëve janë të larta. Mbi 4.000 vet kaluan kufirin mes dy vendeve të shtunën. Budapesti i kritikuar për trajtimin e bërë refugjatëve, po përgatitet që kufirin ta mbyll plotësisht, e sipas hotimeve të kryeministrit Orban, klandestinët do të arrestohen. Vendi është shumë pranë përfundimit të barierës së dytë 4 metra të lartë për gjatë vijës kufitare me Serbinë. Urdhri i kreut të ekzekutivit hynë në fuqi të martën. Mbi 4.000 ushtarë janë dërguar në mbështetje të policisë kufitare për zbatimin e tij. Zyrtarët për llogarisin që deri tani këtë vit në Hungari të kenë kaluar nga Serbia më shumë se 175.000 emigrant. Pavarësisht ashpërsisë së hungarezve, të paktën një lajm të mirë për refugjatët atje ka. Sipas korrespondentit të BBC-s Nick Thorpe, më në fund në kampin e pritjes së Roskes, po krijohet infrastruktura humanitare për një sistemin të përkohshëm disi më dinjitos të të mbriturve. Pamjet filmike të publikuara të premten ku shiheshin roje duke u hedhur ushqime migrantëve në kamp, si dhe kritika se refugjatët në këtë vend po trajtohen si kafsh, shkaktuan indignatë aq të madhe sa një ditë më parë kancelari austriak Werner Faymann hoqi paralele mes trajtimit që u bëhet refugjatëve në Hungari dhe trajtimin që u bënin nazistëve hebrejnë. Të pak të 104 persona u vranë kur një depozit gazi shpërtheu në një restorant në shtetin qendror të Indis. Madhya Pradesh ka njoftuar policia. 70 persona u plagosën pasi ndërtesa dy katëshi ku ishte restoranti u shem për shkak të shpërthimit. Të pak të 104 persona janë vrarë si pasojë një shpërthimi të fuqishëm që shkatrui një restorant në Petlauat të Indis ditën e djeshme, thanë zyrtarët. Në atë moment në restorant udhëheshin punonjës dhe fëmijë shkolle që hanin mëngjes. Një cilindër gazi që përdorej për gatim shpërtheu, raporton policia vendase. Përpjekjet për shpëtim kanë përfunduar pasi autoritetet indiane arritën të gjejnë të gjithë trupat në rënoja. 70 persona ndodhen në spital me lëndime serioze. Pas shpërtimit, forcat e shpëtimit dhe familjarët e personave që ndodheshin brenda në restorant shkuan në vendngjarje. Nga cilindri i gazit shpërthyen edhe disa detonator minierash që rrueshen në mënyrë të palishme në një nga dhomat e restorantit, thanë zyrtarët. Restoranti ndodhej pranë një stacioni autobusi dhe nga shpërthimi u dëmtuan edhe disa ndërtesa të tjera aty rrotull. Futja e forcave të policisë izraelite brenda mjediseve të kompleksit të Xhamis al-Aqsa në Jeruzalemi lindor ka shkaktuar përplasje të forta mes tyre dhe besimtarve. Tensionet janë përshkallëzuar që kur ministri i Izraelit i mbrojtjes Moshe Yalon ndaloi gjatë javës së kaluar dy grupe muslimanësh, të cilët u përballën me vizitorët hebrejë në mjediset e vendit të shenjtë.
Futja e forcave të policisë izraelite brenda mjediseve të kompleksit Xhamis al-Aqsa në Jeruzalemin lindor ka shkaktuar përplasje të forta mes tyre dhe besimtarve, sipas raporteve më të fundit. 10 njerëz u mbrodhën në vend ngjarje ndërsa palestinezët hodhën gurë dhe fishek zjarre drejt policëve, raporton media izraelite. Përplasje të ngjashme ka ndodhur edhe në fund të muajit korrik. Xhamia al-Aqsa është një prej vendeve të shenjta të fesë islame dhe ndodhet brenda tempullit të Malit apo Haram al-Sharif, i cili nderohet edhe nga hebrejt. Kompleksi i shenjtë është burimi tensioneve fetare dhe politike mes izraelitëve dhe palestinezëve, duke u kthyer në një pikë të nxehtë dhune prej kohësh. Tensionet janë përshkallëzuar që kur ministri i Izraelit i mbrojtjes Moshe Yalon ndaloi gjatë javës së kaluar dy grupe myslimanësh, të cilët u përballën me vizitorët hebrejnë në mjediset e vendit të shenjtë. Shqetësimet vijnë vetëm pak orë përpara nisjes së vitit të ri hebraik Rosh Hashanah, që nis me perëndimin e diellit këtë të diel dhe që vazhdon deri pas ditën e së martës. Filmi venezuelian që i bën njohur kaosit dhe dhunës në Caracas, Des de Alla apo Nga Larg, është shpallur fituesit çmimit Luani Art në Festivalin Ndërkombëtar të Filmit në Venecia të Italisë. Ndërkohë, thrilleri kriminal i regjisorit argentinas Pablo Trapero, The Clan, fitoi Luanin Argent si regjisori më i mirë. Filmi venezuelian që i bën njohur kaosit dhe dhunës në Caracas, Des de Alla apo Nga Larg, është shpallur fituesit çmimit Luani Art në Festivalin Ndërkombëtar të Filmit në Venecia të Italisë. Duke pasur filmin e tij të parë artistik apo debutuesin, regjisori Lorenzo Vigas tregon historinë e një njeriu të pasur, i cili përfshihet në një marrëdhënie seksuale me një të ri nga një prej bandave më të rrezikshme të qytetit. Dua t'ia dedikoj këtë çmim vendit tim të shtrenjtë Venezuelës. E di që kemi disa probleme, por nëse flasim për to edhe mund t'i tejkalojmë, tha Vigas. Venezuela në fakt është duke kaluar një krizë ekonomike tepër të rëndë, gjë që shkaktoi edhe muaj të tërë protestash gjatë vitit të kaluar për shkak të mungesës së shumë ushqimeve. Të njëjtën udhëheqësi opozitës venezueliane Leopoldo López u dënua me 13 vite 9 muaj burgim për shkak të nxitjes së dhunës gjatë atyre protestave. Filma duhet të ndihmojnë vendet e Amerikës Latine të mësojnë nga gabimet e së shkuarës, shtoi Vigas. Ndërkohë, thrilleri kriminal i regjisorit argentinas Pablo Trapero, The Clan, fitoi Luanin Argent si regjisori më i mirë. Filmi që pati një sukses të jashtëzakonshëm në Argentinë tregon historinë e vërtetë të një familje të zakonshme nga Buenos Aires, që rëmbeni njerëz të pasur për të kërkuar shpërblime dhe i fshihte ata në shtëpitë e tyre përpara se t'i vrisnin. Presidenti i jurisë së Festivalit të Filmit të Venecias këtë vit ishte regjisori meksikan Alfonso Cuarón, i cili u shpreti për i kënaqur nga fakti që triumfoi një film amerikano-latin, por deklaroi se ishte vetëm një koincidencë që juria udhëhiqe nga një meksikan. Çmimi i dytë i jurisë së këtij festivali shkoi për komedinë amerikane Anomaliza të regjisorëve Duke Johnson dhe Charlie Kaufman, ndërsa çmimi për aktorin më të mirë shkoi për francezin Fabrice Luchini, që luajti rolin e gjykatësit në filmin L'Hermine i joshur të regjisorit Christian Vincent. Të nderuar telespektatorë, kemi përfunduar këtu këtë edicion informativ. Ju kujtojmë se televizioni Adrianet mund të ndiqet në paketën kablore të qytetit të Durrësit në kanalin me numër 38, si dhe në atë të zonës së Prahshit në kanalin me numër 1. Ndërkohë, televizioni Adrianet mund të ndiqet edhe në paketën Upcom dhe në paketën Trin Digital Toksor. Në të njëjtën kohë, me anë të një antene të thjeshtë, ju mund të na ndiqni krejtësisht falas edhe në kanalet 24 dhe 44. Ju kujtojmë edhe faqen tonë zyrtare në internet adrianet.tv, ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Aty do të gjeni edhe opsionin për të parë televizionin Adrianet Live në internet kudo në botë. Ndërkohë, për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 0512-901-224. Ne këtu do ndajemi së bashku për t'ja lënë vendin programacionit në vijim, ju takofshim në të tjera edicione informative.